Nuk ka asnjë reagim që prej ditës së Tërmetit fansat shqetësohen për aktoren e njohur turke. Tërmeti i tmerrshëm që goditi Turqinë dhe Sirinë të hënën, la mira njerëz të vdekur dhe të zhdukur. Një nga personat që ka humbur plotësisht kontaktet është edhe ylli i kinematografisë turke, Cansu Dere. Deri më tani nuk dihet asgjë për të dhe nuk dihet ende vendodhje e saj. Kjo pasi nuk ka bërë asnjë reagim në rrjetet sociale. Në rrjet po qarkullojnë aludime për fatin e aktores, por duhet theksuar se ato kanë ardhur thjesht nga mos reagimi i saj në rrjetet sociale. Shqetësimi për të u shtua pasi ajo si personazh publik nuk publikoi asgjë për fatkeqësinë në rrjetet e saj sociale, gjë të cilën e bën shumë figura të tjera të njohura dhe kolegë të saj që janë gjendur pranë familjarëve dhe familjeve të prekura. Por ka dhe nga ata të cilët nuk dyshojnë se aktoria ka qenë prekur nga Tërmeti dhe kanë vërshuar drejt saj me një sër akuzash për mos reagim ndaj tragjedisë që deri tani ka marrë më shumë se 2000 jetë njerëzish.